Rëndësia e biografisë profetike të hazretit Muhammedit pa që aqof në bitë në kuptimin edhe përjetimin e islamit. Periuda e torturave Politeistët që nuk të nëzorën do të gjë prej propozimeve që i bëne buta libit e që nuk mundën të sigurojnë do një lëshim prej të dërguarit Allahut pa që aqof në bitë e gjedën zgjidhjen duke ju drejtuar politikës e forcës. Në kohët e para, nuk i prekën ata që kishin fisë dhe familjet madhe, sepse ky qëndrim mizor ndaj muslimanëve nuk kishte marrë ndenjë karakter përgjithshëm. Në këtë mes, ata që ju nënshtruan torturave e mundimeve të politeistëve, në fillim qenë më shumë të vetmuarit, shërbëtorët dhe sklevrit, mbi ta po thuaj sulat tortur pa u kryer. Hazreti Habibi që shtrir mbi prush dhe ishte mbajtur ashtu, duke i rënduar mbi gjoksë gjersa prushërat, ishin shuar nga dhjamrat e tretura nga trupi i tij. Habibi ishte hekur punues. Shumë nga politeistët i detyroheshin të holla dhe kur shkonte tua kërkonte, i thoshin: "Në fillim mohoje Muhamedit, pastaj ti japim ato që ke për të marr." Kurse ai duke lënë me njëan interesin e kësaj bote të vdekshme, para pëlqente lumturinë e amshuar. Un kurse mohoj atë, un jam bashkë me të. Njërën nga mundimet që pa të e tregon vetë kështu. Një ditë pa të shkuar të Azbin Vaili për të marë që më detyrohej, a i më tha, nuk do të tia parat gjersat mos e kesh mohuar Muhamedin. Kurse unë ja ktheva, unë s'kam për ta mohuar Muhamedin gjersat ti të vdesësh, ma dje gjersat rinjallësh. Do me thënë, unë tani do të vdesë dhe pastaj do të rinjallëm, ha? Eh? Më pyetja i, po, ju përgjigja unë. Azbin Vail më tha, në është kështu kur të rinjallem, do të kem pasuri dhe do të paguaj borqe. Atere zbritën këto ajetë, a e pe atë që i mohona jetët tona dhe thot, mua sigurisht do të më jepen pasuri dhe bi. A mos a i qafir e ditë fshekhtëm, apo mos morin do një lajmë nga lartësia e Allahut më shiruës. Jo, kur? ne do t'i shkruajmë të thanat e ti dhe do t'ja shumë fishojmë dëshkimin. Do t'ja marim ato për të cilat flet, pasurin dhe bit, dhe a i do t'vite ne i vetëm. Edhe zonja e habibit u muen marë, nuk mbetej pas të tjerve me tortura nda i ti. A jo s'kuqte një hekur në zjarë dhe me të ja damkoste kokën habibit. Hazreti Abibi shkojte i dërguar i Allahot për të ankuar për të. Atëherë i dërguar i Allahut, pa që qovën bë të, i lutë. Allahu im, dihmoje habibin. Pas kësaj lutje u muen marë u kap nga një sëmundje e trurit dhe nisit të lehte si qenë. Ata e këshiluan ta diqët e kokën me hekur të skuqë, dhe jo u të të ruat i kërkon të ndihmë habibit. Habibi merte një hekur, e skuqët në zjarë dhe pasta i a ja të kokën u muen marit. Edhe Hazreti Bilali ishte njeri që u qenë nështruar torturave më të pamëshirshme. Zotrije e ti, umeje, i bënte të Bilali tortura që sta mërë të mandja. E linë të shtrirë mbi rërat e nëzetat shkretirës, duke i vënë si për gurë të mëdhenjë dhe disa herë e hishtë të zvarë për sokakët e mekës. Pasi i e linë të Bilalin një ditë e një natë pa ujë, i veshte një këmish hekuri, e nëzirë të mbi rërat e nëzeta në ndjelin përvëlluës dhe mbante ashtu gjersa ti trete ju ndyre trupit nga nëzetsia. Pavarësisht nga torturat e ndryshme që i banin politeistët, Bilali nuk pranon të të e ashtu si që kërkonin ata, por për pa pushim. Ehad, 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 një, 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 Allahu është një. Persekutimet që u bëheshin muslimanve nuk merën fund vetëm me vuajtje dhe mundim. I ati i amarit, Hazreti Jasiri, nuk i tha ato që i ja akërkonin politeistët i thoshte dhe vdic në në torturat e tyre të randa. Edhe ama e amarit, Hazreti Thumeje, pasi ju në nështrua torturave të randa, pasi u lidhë për kambësh me zdy dhe veve, u coptua e gërsis dhe vdic në mënyrë tragike si dëshmore e islamit. Kështu, familja Jesir u bëndë dëshmorë të partë islamit. Një dit, i dërguar i Allahut pa që qofën për të rastisin në këtë familjet bekuar kur po të torturoshin, dhe u tha, duroni o familja Jesir, gëzohuni o familja Jesir, pa dyshim, po juaj është gjeneti. Edhe Hazreti Amari u që nështruar sa e sa torturëve dhe mundime. Një ditë, Politeistët kure ishe kapën hazreti Amarin dhe duke ja futur kokën në një pusi thanë, nuk do të lëshoj mjerë sa ta fyesh Muhammedin dhe ti lavdrosh latin dhe uzën. Të dërguari në Allahut e lajmëruar, o i dërguari Allahut. Amari që nka bërë qafirë, kurse profeti pa që aqovën për të tha. Jo, Amari është nga maja e kokës të thoj i mbushur për të besimë. Besimi është përzier me gjakun dhe mishin e ti. Në atë mes, Amari erdi të profeti, sahabiu i bekuar qante, duke afshirë fshirë lotët me dorën e vetë, i dërguar i Allahut e pyeti. Qëtë ka ndodhë, ro Amar? Amari u përgjigjë. O po i dërguar i Allahut, nuk më lëshuan gjërësa të fyëva ty dhe, dhe gjërësa thash se idhujt e tyre janë më të mirë se feja jote. I dërguar i Allahut pa që e qofën bita e pëti Shëndjeje me zemër kër i thoshe këto A mari ju përgjigjë Zemrën e kishat qetë me besimin dhe Allahut dhe të dërguar i ti Kurse besnikrin dhe i fesë më të fortë se hekuri Pas kësaj I dërguar i Allahut pa që e qofën bita ndërsa nga njëra anë Jafshin të lohtu të amarit Gana tjetër thoshte O Amar, Po që se ata të shtrëngojnë prap të thuash shkë të fjalë, thuaj. Pas këse njari, zbriti kua jetë. Me përjeshtim të atyre që shtrëngohen për të dal nga feja, ndërsa i kanë zemrë të ngopura me besim, atyre që pas i kanë besuar, ja hapin zemrën mohimit, pa tjetër do t'ju bjerë një ndëshkim nga Allahu dhe për ta do t'ket një mundim të mafë. Kjo njarje është një argument juridikë, se një shprejë kundër besimit mund të thuët vetëm në kushtet e kërcenimit me vdekje, kurse në kushtet tjera nuk është e lejuashme. Gjajiz, politeistët armisht islamit e rrihnin hazreti shuaibin, gjerë sa i bin, bintët fikët. Zinire hatun ishte një sklave që hoqi shumë mundime prej politeistëve, gjerë aty sa nga torturat e e bugjehlit u verbua nga të dysyt. E bugjehli i tha, a lati dhe uzat verbuan, kurse zinire hatun një ja ktheu. Jo, vallahi, nuk janë ata që më verbuan mua, sepse lati dhe uza nuk mund të bëjnë as dëm, as dobi. Zoti im ka fuqit më kthej shikimin prap. Dhe kur u gdhi, njerëzit panë se Allahu i lartë ja kishtë të shikimin, zinire hatunit. Edhe shumë muslimant të tjerë ndodheshin në vështirësi dhe mundimet të tila sahab të zjedhur të profetit pa që a qovë si Amir bin Fuhere, Ebu Fukejhe, Mikdat bin Amr, Umu Ubejs, Lubej në hatun, Nehdije hatun dhe Ebija, u qenë në nështruar torturave të pa i Politeistët u a në robët, u lidnin këmbët me zingjirë dhe i hisnin zvarë, i nëzirën në shkretirë në horët më të nëzhehtët të ditës, u vini si për të sopra të mëdhaja shkëmbinjsh, dhe provonin mbi ta lloje të ndryshme torturash, gjersa ta humnin vet dijen e të mos dinin ç'thoshin. U ashtrëngonin grykën dhe nuk duke i lëshonin gjersa të dukej se kishin vdekur. Kjo gjendje i dëshpëronte shumë së pari profetin paqja e qof mbi të si dhe të gjithë muslimanë. Mirpo në ato kushte s'kishin ç'të bënin. Vetëm Hazreti Ebubekri monumenti i besimit i cili e kishte gjendje në ekonomike të mirë, bleu nga pronarët shtatë sklevër musliman të cilët edhe Hazreti Bilalin, duke i shpëtuar kështu e nga torturat e pashpirqme. Por persekutimet e politeist dhe shtoheshin gjdo ditë që kalonte dhe pas besimtarve të dobet e të panjeri, Filluan të marrin pjesën e tyre nga torturat dhe mundimet edhe i dërguar i Allahut paqja qof mbi të, si dhe persona të pasur që shoqëroheshin me të, si Hazreti Abu Bekri, Hazreti Osmani, Zubair bin Awami, Musab bin Umair. Politeistët nxisnin persona të pa denjë nga shtresa e ulët e popullsisë së Mekës, duke i përdorur për ta goditur profetin paqja qof mbi të. E akuzonin si poet magjistar, faltar dhe të marë, akuzat cilët nuk i besonin asa ta vetë. Si të Abdullah bin Amri si dëshmitar i njarjes, një ditë ndërsa profeti pa që a të po falte namaz në piesën hijrë të qabes, arriti ugbe bin e bi muaj, ja kaloi për qafe profetit mbulesën dhe nisi të të për të mbytur. Atëhera arriti Hazreti e Bubekri, i cili e kapi për supesh dhe e largoj tutje duke i thënë, a mos doni ta vrisni një i cili ka ardhur me provat qarta nga zoti juaj dhe thotë, zoti im është Allahu. Gjithashtu një ndodhit një gjashme, i bën me e për cjellë kështu. Një dit, i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, po falte namaz për në qabës. A ty ndodheshin edhe e bu gjekli me shokë. Një dit më parë, ishte therur një dhe e bu gjekli u tha shokve. Kush nga ju do të asiel plancin e deves që ka therur filan familje dhe do t'ja hedhë në bisu për Muhammedit kur të bjerë në seqde? Më fatëziu nga të pranishmit fluturoj me vrat, e mori plancin dhe jahodit të dërguarit Allahut pa që e qovën për të në supet e bekuara kur anë seqde. Të gjithu ga jasës qesho, unë poria e po i vështroja nga pak largë, po t'kisha kisha dikë që të mëmbronte, do t'ja kisha hequr nga supet i dërguar i Allahut ndodhi në seqde, por se ngrin të do të kokën. Ndërka që diku shkoj të Hazret e Fatimja dhe e njoftoj, ajo ishte ende vajze vogë, ajo e erdi, ja hoqi i planë sindatit nga supet dhe hodhi për tokë. Pas ta ju këthyë nga politeistët dhe u tha fjalë të randa. Politeistët nuk ju përgjigjën fare fatimes. Profeti e përfundoj në mazin dhe me zëtë lartë, u lutë kështu. Allahu imë, ti lënë që kure në dorë ty, dhe përsëriti këtë tri herë. Kure të gjuën këtë lutje, politeistve ju prej qeshura, e ta imë bërtheu një frike keqe, sepse ata e kishin përvuar disa herë që lutjet e të dërguarit Allahut vërtëtojsh, në vazhdim, profeti u lutë kështu duke i përmendur armiqë e islamit emër për emër. Allahu im, po t'i lë ty e bu gjehlin, udben, Shejben, Velidin, Umeje bin Alefin, Ugbe bin Ebi Muajtin. Betohem në Zotin e Plotfuqishëm i cili e ka dërguar Muhamedin me të drejten, burat që i përmandi me emar i dërguar i Allahut, ditën e bedrit i pashtë gjithë të shtrirë për tokë dhe pastaj të ku në një gropë. Pamërsisht nga këto qëndrime mizore të tila që ju në nështrua, i dërguar i Allahut pa që qovën bitë nuk bëri kur kompromis me politeistët dhe kur nuk bëri lëshime në fe. Për më tepër, u thoshtë të sahabëve, ku shkon nga ju dhe u këndon kuran politeistë? Dhe Abdullah bin Mesudi, qi që e përgjigjur me gjithë zemër ftesës profetit duke i thënë, shkoj unë o i dërguar i Allahut, u pati kënduar kuran politeistëve në mekë dhe që rahur tragikisht nga ata fatëzinjë. Pastaj shokët i patën thanë, fundja, ne e dinim se kjo punë dhe të përfundon të kështu dhe friksosh, kurse Abdullah bin Mesudi u që përgjigjur, në sytë e mi në këtë qast nuk ka njeri më të dobut e të pavlerë se ata. Po deshet, unë shkoj prap nesër dhe i bëjt të të gjojnë kuran. Kurse shokët i patën thanë, jo, Ti i bërë një herë të, të gjojnë atë që atyre su përqena spak. Kjo mjafton. Sapo që e Buđehli të të gjonte se një person i pasur dhe i fuqishëm ishte bërë musliman, me një herë shkonte të e i dhe shante. Ti e lefe në të tëtëti? Hmm? Mirë po, a i shte më imbar dhe mi do pishëm se ti. Do me thënë, ti e quete asgjë mendimin e ti. I arzovën deri, apo jo? Betohem se edhe ne nuk do të japim vlerë mendimit tënd dhe do ta tregojmë sheshit se është i gabuar. Ne do ta prishim nderin dhe konsideratën që ekziston për ty. Po që se personi ishte njeri që mere me trekti, i thoshte, valahi, ne do të prishim trektin të do të shkatërojmë pasurin. Kurse po të ishte njeri i varfër dhe i dobut, do të rrihte, do të përpichit të binte me gjenjeshtra dhe ta të akthente nga feja. Njëherë, vonë, e pyetën Ibni Abbasin, a me të vërtetu torturuan nga politeistët aqë shumë i dërguar i Allahut pa që e qovën dhe sahabët sa që ta praktistin fen? Ibni Abbasin u përgjigjë kështu. Po, valahi politeistët e rrihnin aqë shumë atë që kapnin për i tyre, e linin pa uje pa bukë, sa që nga rakje e randë njeriu nuk qëndron të do të ndenjur, dhe detyronin të thoshtet çdo gjë që të donin ata e pyesnin, a janë edhe lati dhe uza zota përveç Allahut? Po, u përgjigje Për më te për i tregonin një insekt dhe e pyesnin, a është dhe kuj insekt i zot tjetër veç Allahut? Dhe njeri u përshpëtuar nga tortura të është e po. Kurse se kur shpëton nga tortura dhe vinte në vete, rikthej në besimin monoteist. Duke medituar për gjitha këto skena dhune, Ne duhet ta kuptojmë dhe vlerësojmë faktin se dhuntia e Islamit ka arritur gjithë tek ne në sa të durimit dhe vetmohimit të mirë njerëzve dhe se në këtë rrugë kurrë nuk janë bërë lëshime. Po të dëshironte, Allahu i lartë e bënte të lehtë zhvillimin dhe përhapjen e Islamit në atë mënyrë që muslimanët të mos hiqnin asnjë vështirësi. Mirë po, atëherë nuk do të zbulohej sinqeriteti i atyre që e kishin vënë kokën në këtë udhë nuk do të evidentoheshin vendosmëria, zeli, qëndrueshmëria dhe sakrifica. Sigurisht që atëherë nuk do të dalloheshin dot besimtari nga hipokriti, i sinqertë nga gënjeshtari. Allahu i lartë, urdhëron kështu në Kur'an. Elif Lam Mim A mos valë njerëzit pandehen se do të lijeshin vetëm duke thënë besuam, pa u kaluar në përprovë, pa dyshim ne i vum në provë edhe të më pashmë, sigurisht. Allahu do t'i nxjerrë në shesh edhe njerëzit e besës, edhe gënjeshtarët. Apo pa se do të hynit në xhenet pa i nxjerrë në shesh Allahu ndër ju ata që luftojnë dhe bëjnë durim? Apo pa se do të hynin në xhenet më një her, pa ju rënë në kokë gjendje e paraardhësve tuaj? Ata psuan varfëri të tilla, shqetësime të tilla dhe tronditje të tilla sa që edhe profetët bashkë me ndjekësit e tyre thoshin, kur du të vi ndihë e Allahut, ja pra shikni, ndihma e Allahut është shumë afer. Përbalimi me provat vështira në rrugën e besimit monoteist, të uhit, është domës do e ligjit Allahut të quetur sunnetullah. Të gjithë profetët dhe ropt besnik të Allahut kanë vuetur vazhdimisht, U janë nën shtruar mundimeve, madje disa kanë rënë dëshmor për këtë. Prandaj duhet të dihet se nuk është e drejtë për muslimanin që kur të përballet me vështirësi dhe mundime, të humb shpresën. Përkundrazi, sa më shumë që muslimanët tregojnë të, të durueshëm ndaj kokçarjeve dhe dëmeve në rrugën e realizimit të urdhit të Allahut, aq më shpejt do të arrijnë pëlqimin dhe shpërblimin e Allahut.